Përshëndetje, krimbat e zorrëve janë të përhapur në të gjithë botën, jo vetëm në moshat pediatrike, por edhe tek të rriturit, prandaj po japim një informacion të shkurtër se si duhet i mjekojmë. Pak informacion. Pas çdo urtikarje ose alergjie, duhet na shkojë mendja tek analiza e feqes për parazit. Tek fëmijët duhet mund të bëhet një mjekim me ilaçe antiparazitare edhe nëse nuk gjenden vezë në analizë të feqes. Pasi mjeku edukon që ka shenja klinike që përkojnë me ato të parazitve. Le t'i përshkruaj ato më të rëndësishmet. Stina e pranverës shoqërohet me ciklin e shumëzimit të parazitve që janë mjaft të përhapura në botë. I gjejmë në organizëm në formën e vezës, të larvave dhe të krimbave të rritur. Vermoksi është i pari, 100 mg, me bendazol, quhet ndryshe emri generik. Trajtohet në formë tabletash ose shirupi me të njëjtin dozë. Me bendazoli është një bar antihelmintik kundër parazitëve pra, ka spektër të gjerë i përket grupit të benzimidazol. Me bendazoli hyri në përdorim në vitin 1971 pasi u zhvillua nga kompanija farmaceutike belge Janssen. Është në listën e barnave thelpsore të Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Me bendazoli është në dispozicion si një ilaç në të gjithë farmacit. Është një antihelmintik i efektshëm, ka spektër të gjerë dhe tolerohet mirë. Për trajtimin e përdorim kryesisht për trajtimin e krimbave të rrumbullakët, askarideve ose oksiureve, ata të veckel që duken shpesh me sy. Edhe në lamblja dhe pron, këto quhen krimbat me flagel, në trikomonas, për para se a i të shkoj në inde për te aparati tretës, në strongiloidos, që rritet, është një loj paraziti që rritet në duoden, në fazën intestinale, dhe me thënë, kur ndodhet në zorë, të cisti cerkozës, që janë tenjat, tenja nana kryesisht, po edhe ajo saginata e derit. Me bendazoli përdoret vetëm në ata raste me infektime të lejta deri në të moderuara. Vret parazitët relativisht nga dalë dhe në ato të me infektime shumë të rënda mund të bëj që disa parazit të migrojnë jashtë sistemit të tretjes, kalojnë në gjak pra në mushkëri duke dhe në kriza astme. Efektet anësore më të zakonshme përfshin dhimbje koke të vjela zhurm në vesh. Nëse përdoret në dozat të mëdha, mund të shkaktoj probleme me ruazat e gjakut. Me bendazoli nuk përdoret në shtatzani dhe nuk dihet nëse mund të kaloj qumshtin e gjirit, por çdo rast duhet konsultuar me mjekun e patronazhit. Doza për fëmijë nga mosha 2 deri në 6 vjeç jepet në formë shirupi 20 mg për mililitër për banë shirupi. Pra, mosha 2-6 vjeç jepet 2.5 mililitër në ditë për 3 ditë rresht. Nga mosha 6-12 vjeç, llogaritet doza 100 mg një herë në ditë. Mjekimi për të rriturit jepet 200 mg në ditë e ndarë në dy marje, pra e gjithë kura është 3 ditë. Me bendazoli dhe antihelmintikët e tjerë të benzimidazolit janë aktiv kundër fazës së larvave dhe parazitve të rritur të nematodve. Në rastin e dytë, vrasin vezët, paralizon parazitin dhe shkakton ngordjen e tyre nga dalë duke u eliminuar me feqe. Ky mjekim mund të kërkoj disa ditë kohë që t'japit.
Ilaçet të tjera është albendazoli. Ky ilaç është më i fort, prandaj jepet vetëm një ditë, si doze vetme, për 3 doza radhazi. Mund të jepet nga 200 mg, si që gjukon mjeku. Shirupi Helmintox jepet 125 mg në 2.5 ml, trektohet në flakone të gatshme 30 ml, dërsa tabletat e Helmintoxit janë 250 mg. Pirantel qarkullon me emrat të tjerë, tek fëmijët mbi një vjeç e lartë në formë shirupi llogaritet 10 mg për kilogram peshë në ditë. Jepet një dozë e vetme me intervale 10 ditë. Diferencë mes njëra tjetrës. Gjithsej 3 doza, për shembull, të hënën në mëngjes, të hënën tjetër mbas një jave dhe të hënën tjetër mbas një jave tjetër. Jepet pra pas ushqimit. Është 100% i efektshëm tek oksiuret, të cilat prekin shumë shpesh moshat fëminore. Flagylli, ose njihet me emrin generik metronidazol, përdoret në infeksionet nga lëmbja. Jepet 15 mg për kilogram peshë trupore për 5 ditë e fraksionuar në 3 marje në ditë pas ushqimit. Tek të rriturit jepet tableta 250 mg 3 herë në ditë, jo më shumë se 5 ditë. Flagylli ka dhe efekte të tjera kundër infeksioneve tek tek femrat në përgjithësi, infeksioneve gjinitale, por mund të jepet dhe ndaj infeksioneve anaerobe. Në këtë rast përshkruhet si mjekim antiparazitar, kryesisht kundër lëmbjas, që është 100% i efektshëm. Studiosit konkludojnë se terapia e kombinuar midis metronidazolit dhe mebendazolit duhet të shmanget për shkak se jep efekte anësore, si mund të jenë të rralla, si sindroma Steven-Johnson, që shfaqet me fluska në lëkur, një lloj reakcioni shumë i veçantë. Dozat më të larta mund të rrisin rrezikun e reakcioneve të në lëkur. Piperazina paralizon parazitët duke bërë që ato të kalojnë në jashtëqitje. Përdoret gjithashtu rrallë në trajtimin e ekinokokut të formës kistike, i njohur gjithashtu si sëmundja e qenit. Rezistenca ndaj antiparazitarëve po bëhet problem në të gjithë botën. Ka mite që thonë se sëmundjet të caktuara parazitare që shkaktohen nga higjiena e dobët mund të ndalohen duke përmirësuar higjienën personale. Këto janë vetëm mite. Ilaçet janë në dispozicion për të trajtuar infeksionet parazitare, mund të ketë variacione në trajtim dhe i përket mjekut tuaj të patronazhit, t'ju rekomandoj. Kjo varet lloji i parazitit. Ka dhe sëmundje të tjera parazitare që janë shumë serioze, siç është malaria, toksoplazmoza, leishmanoza, ekinokoku i mushkërive, që vjen nga sëmundja e qenit, një parazit i veçantë, shiriti i derrit, por këto janë trajtuar dhe do i trajtoj më tej në tema të veçanta. Faleminderit.